Prokurori i pezulluar i Sarandës për shkak të akuzave të korrupsionit nga SPAK, Sali Hasa u përball këtë të mërkur, edhe me hetimin administrativ të procesit të vettingut, ku KPK konstatoi një sër problemesh me pasurinë e tij. Hasa nuk ishte i pranishëm në seancën dëgjimore, teksa nga burgu kishte dërguar një deklaratë që kishte marrë dieni, por nuk do të paraqitej. Sipas hetimit të kryer nga KPK, u konstatuan deklarime të pasakta dhe kontradiktore për dy apartamente në Durrës e Sarandë, se dhe për një tokë trual në Kavaj. Dy apartamente, si pas KPK-s, janë blerë më lirë se tregu dhe nuk janë deklaruar sakt kontratat e shitblerjes, dhe duket se prokurori ka marrë trajtim preferencial për çmimin. Gjithashtu, KPK gjeti me probleme dhe një kontrat durimi të një toke në Himar. Vetë prokurori deklaroj se fëmijet e ti kanë marrë dhurat nga një shtetas 1.000 metër katror tokë, por në fakt nga dy kontrata, me numër protokollit të ndryshme, ka rezultuar se fëmijet kanë përfituar një dhurat prej 2.000 metra katror tokë. KPK ngriti dyshime për dhurimin e bërë, si dhe gjeti probleme edhe për përdorimin e dy apartamenteve në Sarandë nga ana e prokurorit papaguar. Me shkelje u gjetë edhe përfitimi një kredie të butë për statusin i pastre nga bashkëshorte e prokurorit, në kushtet kur ishte e provuar që ata kishin në pronësi banesa të tjera. Kujtojmë se Hasa është nën hetim nga SPAK në ndyshimin se ka marrë vlera monetare për lehtësimin e akuzave penale ndaj një të hetuari në Sarandë. Vlerat monetare dyshohet se janë dhënë në zyrën e tij.